Ka njerëz n'këtë dunja që krejt çka kanë kuptu nga dunjaja është me fitu shumë pare, edhe me shku m'u knaq. Dikush krejt çka ka kuptu prej dunjas, për shembull, e ka që mezi me prit me ardh vera edhe m'i hjek do tesha se tepër i ka pas, apo? Krejt çka ka, qaq i ka, krejt çka ka fatkeqësisht, krejt çka kanë n'dunja e kanë një ekspozim, një dalje, apo? Një, një defilim caktuar që të marrin përshtypjet e caktuara dhe të rrëmbejnë vëmendjet e caktuara, kështu me radhë, dhe ta komentojnë pastaj këtë vëmendje të rrëmbyer dhe këtë defilim caktuar, sa pe sheh qysh kqyrshin, apo? E mirë, një tonë diçka më nalt se qikaq, a ka një temë, jo s'ka valla. Ah, qikaq, nuk ke që ke marrë është qikaq. A çka kufizim, a çka degradim një. Krejt çka ke marrë vesh në jetë tonë, krejt çka ke marrë tonë është me shku në një vend edhe me lujt bixhoz. Ondër e kam me shku në San Francisco atje se atje. Ondër? Që ke ondër atje? Ondër e kam m'u ngjit farë maje, M'u ngjit, m'u ngjit, m'u ngjit. Ondër e kam. Dhe krejt çka në jetë kallzon që ka bo, e veç unë, mos harroni, mos harroni, e kom pi verën 300 vjeçare, atë. Jo, kësi t'juve të ka dy ditë prodhuma, po. Qikaq, dhalike mebleguhum minel ilm. Qikaq din ai, qikaq ka pa ai. Edhe ky i duke që... Ju s'keni pa kështu, po. Për shembull, i verbër gjatë tënë jetës tij, dhe kjo s'është mangësi, prej që ka lindë është i verbër. Po? Moment caktum, moment caktum, si pasojë ndonjë ku e di çfarë intervenimi të caktuar, i është kthy pamja. I është kthy pamja. Dhe, për shembull, e ka pa, kur i ka kthy pamja, e ka pa një lopë në oborr, ose ka pa një, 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 një gjel në oborr. Qëta e ka pa krejt. Po pastaj, prap i është kthy verbnia ngase realisht nuk ka qenë ilaçi efikas për me majtë të vazhdueshëm shikimin apo. Tash, ky krejt çka ka pa të në lëzë, një të vetë, krejt çka ka pa është një gjel në oborr. Sa herë i flasim na për shumë për çka i thotë, a si gjeli që ashtu ta pak ma katror, krejt i mat me gjel tani. Se qaq ka pa ai, ose i mat me lopë, I thu që, e, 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 s'ka bisht, a, s'pas ka bisht, a, e mirë, mirë, e kryt, a, a ka qështu të, të, për me ja spjegu një sen, duhet me ja marrë shembull lopën. Ngase s'merr vesh ma shumë. Prandaj Allahu xhelle thotë, qikaq dinë ata, kanë pa do knaqësi, e kanë, e kanë shiju një farë lloj autoriteti, jo ka pa një farë lloj pushteti të vogël, kujtojmë që tash na, çka ki n'dorë ti më dhe, pa ti kurgjë s'ki çka ka tek Allahu xhelle xhelaluhu. Po ti kurgjë s'ki çka ka realisht, apo, kurgjë. Madje kur një tone, s'e kishe bo pa ta dhonë Zoti.